Ka degeneruar në sharje fyerjesh, përthene e oma e mavrit, ja thershin djalin me thika në burg e të shoh, a ka çmim për gjakun. Mes diskutimesh është zhvilluar seanca gjyqësore ndaj 4 të pandehurve për vrasjen e Mavri Mihalajt. Sot priteshin të lexoheshin konkluzionet e mbrojtjes, por për shkak të diskutimeve mes familjarve të viktimës dhe autorve, gjykata vendosi të shty seancën. Babai Mavrit, 4 kriminele deri tek avokatët e prokurori Artan Lulaj. Ky delegacion duhet të marrë fund një herë përgjithmonë. Në momentin që nuk do të bëhet drejtësie përsëris, atëherë le të funksionojë ligji i Kuranit dhe i kanunit. Unë do të flijohem se kam përballë kriminal, baballar kriminalësh. Si guxohen të çohen në sallën e gjyqit e të na kërcënojnë, do të përballem me ligjin. Nëna e Mavrit, që radhës tjetër që u dha pretenca, unë doja të prononcohesha, por vrapoi ai. Ai e quajti Gjest Kalamajsh, djali im sot është 90, kurse ai bashk me Artan Lulajn, që i ka përlyer duart me gjakun e djalit tim. Turp që është në sistem, është turp që të thotë që ne kemi bërë padi civil, nuk do të ketë asnjë gjyqje asgjë të tillë. Turpi dhe maskarallëku i tij arriti deri aty që për një thik do dënohen 4 vet. Jo vetëm që e vran, nuk u dorzuan, e lan djalin, i dhunuan kufomën dhe në momentin e parë nuk e kanë pranuar krimin. Një herë e vrau Deni, pas 3 muajve e vrau Eugeni. Sot e tutje po them, drejtësin do e vendos me çdo kusht. Bolli kam duruar baballarët e kriminelëve duke më pështyr. Nuk kanë lënë gjë pa bërë. Nuk kanë lënë gjë pa bërë. Tani gënjen dhe shpif. Ata bëjnë pushime në ishujt e Greqis, djali im po tretet në dhe. Ja thershin djalin me thika atje në burg, ja derdhshin gjakun aty dhe ta shikoj. Do bëjnë dot pazare, a ka çmim për gjakun e djalit, e provofshin në kuriz dhimbjen e madhe si po e provoj unë çdo ditë. Ka thënë ajo.